Përshëndetje të dashur teleshikues, po fillojmë lajmet në televizionin 4+. Kryeministri Edi Rama në podcastin Flasim tregoi bisedat me liderët evropian për negociatat dhe mbështetjen e tyre për Shqipërinë. Në podcastin Flasim me titull 4 UFO në vendin e Shqiponjave, kryeministri Edi Rama kishte të ftuar 3 shqiptar që janë rikthyer në AD pas disa vitesh emigrim. Në këtë bashkëbisedim, Rama foli për stresin që ka kaluar në lidhje me negociatat me Bashkimin Evropian. Ai tregoi se mbështetja e liderëve evropian ndaj administratës shqiptare për punën që është bërë pas hapjes së negociatave e përmbysi komplet gjendjen e tij emocionale. Të gjithë bashkëpunëtorët e dinë shumë mirë, dinë ata që merren me procesin e integrimit, e dinë ata që kanë qenë pjesë e bisedave për përbarimin në rrugën e BE-s, që thosha e kam darë dhe me ta, po me vete e kam pas vazhdimisht si gosh që çfarë do ndodhi në orën e të vërtetës. Dhe ora e të vërtetës për mua ishte momenti kur negociatat do fillonin me screening, do me thënë me gjithë diagnozën e shtetit shqiptar, ku faktikisht janë 1000 vetë nga ana andej dhe 1000 vetë nga ana këtej, që ulen përballë njëri tjetrit me 36 grupe, mos janë më shumë, po të paktën po flas për grupet që unë vetë kam kontaktuar, kam parë, dhe që i hynë deri në qelizë shtetit shqiptar. Dhe aty ka shumë rëndësi çfarë, si performon ti edhe si luan ti pjesën tënde. Dhe kur filloi procesi, kam qenë shumë në tension, sepse thosha, gjithë kjo luftë, gjithë të përpjekje për të bindur dynjan që prit se ne nuk jemi ata. Imagjino tani sikur të filloi të fusi ujë varka, edhe të fillojnë ato varjet e turinëve në fillim, pastaj të fillojnë përshpërimet, pastaj të bëhen shurdhuse që këta nuk janë gati, këta nuk kanë lidhje. Dhe kur papritur filloi një tjetër këngë. Pastaj kur procesi hyri më thellë, aty pastaj fillon ta thonin qartësisht ata që është një surprizë. Shqipëria është një surprizë, administrata shumë e përgatitur, njerëzit shumë të serioz, ata negociatorët on the point, një vend perëndimor, domethënë kjo gjëja më ka dhënë shumë krenari. Besimtar të shumt ortodoks dhe qytetar fjerak ndoqën mbrëmjen e djeshme të premten e madhe të shenjtë procesionin e epitafit. Besimtar të shumt ortodoks dhe qytetar fjerak kanë ndjekur mbrëmjen e djeshme të premten e madhe të shenjtë procesionin e epitafit. Ashtu sikundër edhe tradita e përvitshme, epitafi ka dalë në qytet në orën 7:30 nga kisha katedrale Shën Gjergjit, shoqëruar nga 10 besimtar të grup moshave të ndryshme. Edhe këtë vit, ceremonia simbolike është paraprirë nga banda frymore e qytetit. Epitafi ka përshkruar qendrën e qytetit të Fierit, duke përcjellë në qytet mesazhe paqeje, besimi, shprese dhe ringjalljeje. E premtja e madhe, e quajtur ndryshe e premtja e zezë, është dita kur kujtohen vuajtjet dhe vdekja e Krishtit, ndërsa Pashkët janë festa e ringjalljes së tij nga të vdekurit, premtimi i përjetshëm i dashurisë së tij ndaj njerëzve. Partia Demokratike i ka nisur një letër KQZ-s ku e informon për problemet me zarfet e diasporës dhe i kërkon që t'i vjen në dispozicion proces verbalet për 12 qarqet. Pasi është shpallur në kërkim ndërkombëtar nga autoritetet italiane për një ngjarje të rëndë të ndodhur në vitin 2021 në Gjenova. Si rezultat i koordinimit të punës dhe shkëmbimit të informacioneve me partnerët italian nëpërmjet strukturave homologe Interpol Tirana dhe Interpol Roma, shërbimet e drejtorisë së forcës së posaçme operacionale në kuadër të operacionit Operacionalia 38 lokalizuan në fshatin Cakran Fier, kapën dhe vu në pranga me qëllim ekstradimi në Itali shtetasin EN 24 vjeç.
Sipas hetimeve të karabinierëve në gusht të vitit 2021, i riu ndoqi një 75 vjeçare italiane pasi i kishte bërë ngacmime të vazhdueshme brenda një autobusi. Më pas i riu e ndoqi të moshuarën deri në banesën e saj, ku hyri me forcë, e goditi dhe më pas e përdhunoi atë. Para se të largohej, ai i vodhi dhe celularin të moshuarës. Gjykata e apelit në Gjenova në vitin 2024 e ka dënuar me 6 vjet burgim për marrëdhënie seksuale me dhunë, për keqtrajtim dhe për vjedhje, por i riu ishte zhdukur dhe nuk ishte gjendur nga autoritetet italiane. Hetimet vazhduan dhe u zbulua vendodhja e tij në Fier. Ndaj tij u lëshua një mandat arresti evropian dhe policia shqiptare ka bërë të mundur arrestimin e tij. Interpol Tirana po bashkëpunon me homologët në Rom për të finalizuar ekstradimin e këtij shtetasi në Itali. Robotët vrapuan në gjysmë maratonën Yizhuang në Pekin të Kinës. 21 robot humanoid vrapuan së bashku me njerëzit. Në gjysmë maratonën Yizhuang në Pekin të Kinës, robotët vrapuan së bashku me njerëzit si dëshmi e qartë e përpjekjeve të Kinës për të kryesuar një garë shumë më të madhe se kaq, atë globale për teknologjinë më të avancuar. 21 robot humanoid të projektuar nga prodhuesit kinez vrapuan së bashku me mijëra njerëz në një distancë prej 21 kilometrash, që përfshinte pjerësi, kthesa dhe sipërfaqe të pabarabarta. Disa robot përfunduan garën, ndërsa të tjerët patën vështirësi që në fillim. Një robot ra në vijën e nisjes dhe u shtri për disa minuta përpara se të ngrihej dhe të vazhdonte garën. Prodhuesit u shprehen të kënaqur me rezultatin. Ishte shumë mirë. Ne i kishim vënë vetes 3 objektiva, së pari të fitonim kampionatin, së dyti të përfundonim të gjithë gjysmë maratonën sikur me një robot të vetëm, një objektiv shumë i rëndësishëm për ne, dhe së treti të përfundonim garën për më pak se 3 orë. Në fund arritëm një kohë prej 2 orë e 40 minuta që në thelb i përmbushi pritshmëritë tona. Edhe pse robotët janë shfaqur në maratona në Kinë edhe në të kaluarën, kjo përbën të parën herë që ata garonin kundër njerëzve gjatë një gjysmë maratone. Qëllimi kryesor i kësaj nisme ishte përgatitja për aplikimet industriale të së ardhmes, ose më mirë të themi të një të ardhmeje shumë të afërt. Kur robotët tanë vendosen në fabrika mjedise tregtare apo në jetën e përditshme, ne presim që ata të punojnë 24 orë pa pushim. Pjesëmarrja në maraton përbën në thelb një test ekstrem të besueshmërisë dhe stabilitetit të tyre. E mbyllim edicionin e lajmeve duke i uruar pashk të gëzuara. Lajmet i gjeni dhe në internet në website-in 4plusmedia.tv. Mirupafshim.